Përshëndetje të gjithëve. E mora këtë fjalë që është në fillim për arsye se pastaj më duhet të largohem për të shkuar më tan detit dhe për të bërë përpjekjen time që të shpjegoj për publikun e vendit fqinj Italisë se çka lajmet kanë shfaqur me ato pamje të shëmtuara dhe realisht qetësuese. Nuk është një protest popullore, por është një reagim brenda pallatit politikës nga ajo pjesë e tërësisë së përfaqësisë politike të popullit shqiptar që për asnjë moment nuk pati sensin e realitetit dhe të reflektimit mbi vetveten radh parë. Dhe ajo që ndodh sot është vijimi i një rrugë pa krye ku e vetmja gjë e re është një vendim politikisht vetvrasës i udhëheqjes politike të opozitës, si rezultat i humbjes plot të shikimit mbi vetveten dhe mbi Shqipërinë. Faktikisht jemi në kushtet e një sezoni të ri të një seriali të njohur. Nuk besoj se për ju që jeni këtu është vështirë që ti bëni një thirrje të shpejtë kujtesës për situatën eksaktësisht 2 vite më parë në këtë periudhë kur në bulevard u ngrit një çadër dhe nga ajo çadër nisi një rrugtim për të ndërtuar një republikë të re me kushtin e panegocueshëm për një qeveri pa Edi Ramën kryeministër dhe tranzitore për të garantuar zgjedhje sipas dëshirës së atyre që sot janë larguar përfundimisht nga ky parlament. E mbani mend të gjithë se ne vum interesin e vendit mbi interesin e ngushtë politik dhe faktikisht bëm një hap të panjohur në historinë e konflikteve politike në Shqipëri duke i vënë dispozicion opozitës të gjitha ato që kërkuan. Gjithçka. Edhe siç ju kujtohet fare mirë, duke marë mbi vete pakënaqësinë e pjesës dërmuese të mbështetësve tanë. Morën Ministrinë e Brendshme, morën të gjitha ministrit që kërkuan, arsimin, shëndetësinë, financat, me idenë që këto ministri ishin ministri elektorale, dhe Partia Socialiste mund t'i përdorte për qëllime elektorale. Pse? Për një arsye shumë të thjeshtë. Sepse këtë gjë kishin bërë kur kishin qeverinë. Morën për herë të parë opozita në historinë e zgjedhjeve në Shqipëri kryetarin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. E dini shumë mirë se sa luftra janë bërë për Komisionin Qendror Zgjedhjeve në historinë e zgjedhjeve shqiptare dhe kishin shumicën në Komisionin Qendror Zgjedhjeve për herë të parë, shumicën. Dhe për herë të parë u zhvilluan zgjedhje ku kolegji zgjedhor mbeti pa punë. Asnjë ankesë. Zero. Pse i bëm gjitha këto? I bëm gjitha këto
duke kërkuar vetëm dy gjëra. Vetëm dy gjëra. Kush fiton qeverisë, kush humbet pranon rezultatin dhe bën opozitën, e para, dhe e dyta, jo më sharje dhe balë për Shqipërinë në gjuhë huaj. Këto dyja ishin. S'kishim asnjë kërkesë tjetër. Dihet si shkoi rezultati dhe dihet po ashtu se pas zgjedhjeve pati një periudhë qetësie të plotë ku askush nuk e kontestoi rezultatin. Pasi të gjithë komisionerët e opozitës pa përjashtim firmosën të gjitha proces verbalet pa asnjë ankesë. Pa asnjë ankesë. Dhe pasi Komisioni Qendror i Zgjedhjeve me shumicë votoi 7-0 me shumicë të opozitës, votoi 7-0 rezultatin. Atëherë jemi të gjithë dëshmitarë këtu se çfarë opozite kemi pas të sallë. Një grush njerëzish pa ide, pa asnjë program, pa asnjë sens përgjegjësie për të përfaqësuar ata që i zgjodhen dhe i sodhen këtu, jo për të demonstruar muskujt, as për të dhënë shfaqjet më të shëmtuara në raport me etikën dhe mirësjelljen që çdo familje shqiptare tradicionalisht u ka mësuar fëmijëve të vet. Na tërhoqën shpesh herë në batakun e tyre dhe shpesh herë u bëm dhe ne pjesë e atij bataku për fat të keq. E keni fare mirë parasysh se si e gjitha degradoi në një situatë të pa pranueshme nga asnjë aspekt. I asnjë norme të bashkëtesës demokratike mes palës të kundërta, dhe sot ne jemi këtu në kushtet kur ata janë larguar, një pjesë tjetër e opozitës kanë zgjedhur dhe po zgjedhin që të vinë dhe të zënë vendet e tyre në parlament, është e drejta e tyre dhe është mënyra se si ata e shohin detyrimin ndaj zgjedhjeve, por ajo që ne na takon është që këtij kuvendi t'i japim për masën e halleve, të problemeve, të shpresave dhe të pritshmërive të njerëzve, duke i krijuar njerëzve mundësinë më në fund që nga kuvendi i Shqipërisë të dëgjojnë se çfarë bëjmë ne në këtë proces për cilin na kanë zgjedhur. Pse ne zgjedhim të kalojmë ligjet që kalojmë këtu dhe cilat janë idet tona dhe cilat janë masat tona legislative lidhur me të gjithë sektorët e jetës vendit në funksion të përmirësimit të saj. Çfarë do të ndodhë me ata që janë jashtë? Është një pyetje që zgjedhësit e tyre duhet t'ia u bëjnë. Për sa na takon, ne jemi këtu për të vijuar punën tonë dhe për të kryer detyrën tonë. Ky parlament është vendi ku na ka sjell shumica e shqiptarëve dhe që na kanë dhënë detyrën të qeverisim deri në vitin 2021 dhe mandati ynë nuk është një letër bixhozi. Ne me mandatin nuk luajmë bixhos, siç luajnë ata. Pas cilve qëndrojnë grupe interesash që janë mundur në betejën tonë për të bërë shtet, që nga grupi i financuesve të bixhozit e me radhë grupe të tjera që padyshim kanë të gjithë të drejtën e tyre të jenë të revoltuar me këtë qeveri dhe të jenë të revoltuar për humbjen e shumë privilegje. Nuk është e rastit që një i humbur i madh me miliona euro
në industrinë e bigjozit i qëndron dhe në krah liderit legendar, duke e mbajtur në krah dhe duke inkurajuar tjerët që të hidhen mbi policinë. Nuk është e rastit. Nuk është e rastit që një drejtor i Loreve të Fatit, i mirë njohur si koordinusi i të gjithë të zezave në atë industri të llumit, ishte dhe është atje. Jo vetëm si protestues dhe as vetëm si inkurajues, po dhe si menaxher atje. Por në fund ditës është zgjedhja e tyre dhe ajo çka duhet thënë është se lëvizja e tyre nuk i bën dot asgjë. Zero. Partia Socialiste, shumicës qeverisëse dhe qeverisë. Nëse ka një gjë, nëse ka një zonë që nuk preket nga tymrat dhe nga gjithë këto përpjekje destruktive, është pikërisht kjo zonë. Zona e politikës ku ne jemi shumicë. Gjithçka tjetër preket. Preket Shqipëria. Preket Shqipëria sepse e tha bukur tenori i famshëm Sajmir Pirgu, më duhet 200 koncerte për të hequr nga sytë e njerëzve pamjen e gomës që digjet përpara parlamentit të Shqipërisë. Preket Shqipëria sepse nuk kanë kohë njerëzit që shohin në Itali dhe gjetë për të kuptuar më shumë e më thellë. Ato pamje thjesht rikthejnë fantazmën e vjetër të një Shqipërie që është në kaos, është në destabilitet, nuk ofron siguri dhe jo më të ofroj mundësi të reja për investitorët apo për ekonominë. Preket Shqipëria në kohë që investitorët italianë çdo ditë e më shumë janë interesuar për Shqipërinë. Vetëm para pak ditësh është bërë një transaksion ku një investitor i madh italian ka hyrë në manufakturë. Dhe natyrisht që kjo prek çdo shqiptar, nuk ka rëndësi socialist apo demokrat që ka një dyqan, që ka një pikë shitje, sa do të vogël, sepse në këto kushte njerëzit janë të prirur të konsumojnë më pak. E tregova historinë e Luleshicës. Është një Luleshicë që unë e njoh prej 30 vjetësh. Vajta u futa në dyqanin e saj dhe më tha, është tufa e parë me lule që po shes që nga 16 shkurti. Natyrisht, njerëzit tërhiqen nga shumë çka që është pjesë e nevojave apo e dëshirave tjetës tyre, kur ndodhin gjëra të tilla. Sepse krijohet pasiguri dhe nevoj për vetëmbrojtje. Është e qartë që çdo lloj shfaqje e tillë cënon drejt për drejt konsumin. E pra, kjo është ajo që u them unë të gjithë atyre që kanë të gjithë drejtën që të mos jenë simpatizues apo mbështetës së qeverisë sonë, por që kanë nevojë që ekonomia të vazhdoj të rritet, që kanë nevojë që kur janë të vetëpunësuar apo kanë punësuar dhe tjerë në i biznes të vogël, të mos cënohet biznesi të tyre. Çfarë zgjidhin me këtë? Asgjë tjetër, asgjë tjetër, përveç se cënojnë vetë vetën, i bien vetës, se cili i bie vetës kur shkon mbas këtij beri haj. Dhe çfarë kërkojnë këta? Këta kërkojnë atë që kanë kërkuar gjithmonë, të marrin pushtet në tavolinë. Këta kërkojnë atë që ne nuk mund t'ja u japim dot. Përmbysjen e rregullave të lojës dhe transformimin e procesit në një proces absurd, duke krijuar dhe një precedent të papranueshëm, jo për ne, po për asnjë vend, për asnjë partner ndërkombëtar të Shqipërisë, që një opozit, kur e shef që nuk fiton dot zgjedhjet, ikën, djeg mandatet dhe thot, anullim loje, loje fillon nga e para. Kush e pranon? Dhe mbi të gjitha, ne e provuam me ta. Ja u dham të gjitha, të gjitha. E di shumë mirë
lulzimi. E di shumë mirë, e di shumë mirë gjithë antarët e qeverisë që kanë qënë atë qeverinë e zgjedhjeve, qofshin të PD-s, qofshin të PS-s, qofshin të LSI-s, që nga dita që është bërë e qeveri, unë nuk kam shkelur asë një ditë në këshillin e ministrave, kam qënë si gjithë tjerët në fushat, dhe qeverinë e ka drejtuar zëvëndës kryeministrja që vinde nga Partia Demokratike. Nuk kam shkelur asë një ditë, po e them. Kam bëllë zyrën, kam shkuar në fushat. Atëherë si bëhet? I bëhet shumë thjesht. Ne të vazhdojmë me edhe më shumë vëmendje, me edhe më shumë përkushtim, me edhe më shumë vendosmëri i punën tonë. Kemi shumë gjëra për të bërë, kemi plot gjëra për të korrigjuar, kemi bërë shumë në të gjithë sektorët, nuk kemi pas të gjitha mundësitë për të informuar njerëzit si duhet në kakofoninë dhe në tymnajën e çdo të njëjtë në këtë parlament ku është folur për gjërat më të zeza në hava, por nuk është folur për gjërat për cilat parlamentet janë krijuar dhe për cilat ky parlament funksionon. Nuk është bërë njëherë një debat për një temë që intereson publikut. Nuk është bërë njëherë një debat për taksat njëherë të vetme. Ndërkohë që ata atje i propozojnë shqiptarëve rikthimin tek taksa e shesht 9%, do me thënë të gjithë bizneset e vogla sot, të gjithë bizneset e vogla sot, që e kanë taksën nga 0 deri në 5, që janë palca e ekonomisë, duhet të shkojnë të protestojnë atje, që pastaj të vinë ata dhe ta bëjnë 9%. Faktikisht, t'ja u kërcejnë dhe njëherë në kurisë, si që u kërcyen kur kishin një pushtet që mos e harroni kur e morën, sepse Partia Socialiste luftoi vetë vetën, për asnjë arsye tjetër. Ata s'kan asnjë shans asnjëherë të bëhen shumicë. Aq më tepër sot, kur shumica jonë është kompakte dhe është e vendosur. Na duhet qetësi dhe na duhet vendosmëri. Opozitën nuk e zgjedhim. E kanë zgjedhur tjerët. Por mbase kjo e gjitha është një keqje e madhe që ata i kanë bërë vetes për një të mirë të madhe për vendin. Është koha që mbase shqiptarët shohin se ata nuk janë e vetmja zgjidhje dhe zgjedhje. Ka të tjerë. Ka të tjerë që kanë ardhur sot, do vazhdojnë të vinë, aq sa të vinë. Ka të tjerë që janë jashtë këtyre mureve, edhe që mezi kanë pritur të shpëtojnë nga të njëjtat fytyra, me të njëjtin fjalor, me të njëjtat histori, me libër shtëpie, që vetëm lidhje me politikën s'kan. Ne, nga ana jonë, duhet të bëjmë çdo ditë reflektimin tonë lidhur me çfarë nuk shkon sa duhet, çfarë nuk shkon si duhet dhe çfarë duhet bëjmë më mirë. Dhe të vazhdojmë drejt, pa e harruar që në agendën tonë ka punë për të bërë, çdo ditë, sepse ne jemi në qeveri, dhe pa dyshim, dua ta përsërisë atë që kanë thënë disa kolegë. Ne jemi gjithmonë të gatshëm të flasim. Gjithmonë. Në çdo moment. Dora jonë është e shtrirë, gatishmëria jonë për të folur është gjithmonë. Ne jemi gati të dialogojmë për gjithçka, por ne nuk jemi gati dhe s'do jemi asnjëherë gati të negociojmë rregullat themelore që bëjnë ndryshimin mes këtij sistemi ku njerëzit zgjedhin dhe të zgjedhurit respektojnë mandatet që ju japin njerëzit dhe çdo sistemi tjetër. Këtë ne nuk jemi gati ta bëjmë. Demokracinë, parlamentarizmin dhe mbi të gjitha mandatin e marrë nga shumica dërmuese e qytetarëve, ne nuk e negociojmë me askënd. Dhe në mbyllje dua ta nënvizoj me shumë forcë dhe me shumë qartësi. Në qershor, Shqipëria ka zgjedhje vendore. Ata e dinë që s'ka asnjë shans
E dini ju se në kafenën e parlamentit ja u kanë thënë vazhdimisht, e dini gjitha ta që i dëgjojnë bisedat e tyre, e di unë se e kam dëgjuar dhe unë nga partia e tretë e opozitës, që s'kan asnjë shans të marrin një bashkitë vetme nga ato që kemi dhe kanë shumë pak shanse të ruajnë gjysmën e bashkive që kanë. Ata e dinë shumë mirë. Por mos thonë zero shanse. Dhe ajo që ne na takon është që ti marrim të gjitha bashkitë, komplet, të gjitha, që t'u japim mundësi njerëzve edhe në Kukës, edhe në Shkodër, edhe në Tropoj po të doni, që më në fund të qeverisën nga njerëz normal, që din të bëjnë qytet, që din të bëjnë zhvillim urban dhe rural, dhe që din të ndryshojnë faqen e historisë së një komuniteti. Nuk duan që t'i marim të gjitha, bujrëm, le të vinë në sheshin e betejës edhe të shohim ku jemi. Ju kemi dhënë mundësi ta bëjnë ligjin zgjedhor si duan, bazuar tek rekomandimi i qartë i Këshillit Evropian, që Shqipëria duhet miratoj një reformë zgjedhore pik për pik si pas rekomandimeve të OSBE Odirit, jo që nuk kanë ardhur të bisedojnë, por kanë refuzuar të dëgjojnë. Ne kemi bërë gjatë gjithë verës shkuar në selinë e Partisë Socialiste, testime, duke simuluar qendra votimi dhe duke marrë njerëz sa nga qyteti, sa nga fshati për të bërë votim elektronik dhe duke bërë numërim elektronik për të pasur ne një ide a është e mundur kjo apo s'është e mundur. Dhe bazuar në ato testime, kemi arritur në konkluzionin që po, ne mund të pilotojmë disa qëndra qofte dhe dy apo tre njësi administrative me votim dhe numërim elektronik. Ishte kënga e mëngjesit dhe drekës dhe darkës që unë dëgjoja poshtë dritares kur në atë kohën e çadrës. Votim elektronik, votim elektronik. Numërim elektronik mërjau, thoshte Dashej. I kemi gati që t'i bëjmë së bashku. Ja u kemi thënë që ditën e parë, jo që nuk e dëgjuan, po nuk e përmendin më. Nuk e përmendin më. Këta janë kapur, dosja 933, dosja 126, dosja 622. Këta vazhdojnë e marrin popullin shqiptar për budalla, dhe janë kap pas fijeve të telefonit si të mbyturit pas fijeve të barit. Muhabet e kotë. Ne i themi hajde bëni një reformë, këta vazhdojnë. Tani, me opozitën e re këtu në parlament, ne do të qëmë përpara reformës zgjedhore, sa për dijeni. Ne nuk do shkojmë në Bruxelles në qershor, dhe t'ju themi që na falni, nuk e bëm dot këtë, sepse ata ikën. Ku vajtën? Nuk e dim. Qa o bëjnë? Nuk e dim. Kur do këthejnë? Nuk e dim. Ku ishe? Asgjë kundi. Qa bërë? Hiq asgjë. Këtë nuk e bëjmë dot. Ne do të gjejmë rrugën të dialogojmë me opozitën që do të zërë vëndet të në salë dhe bazuar fiks mbi rekomandimet e Odirit, bazuar mbi dakordsin me të gjithë ekspertët dhe me të gjithë ata që janë specialistë të zgjedhjeve ndërkombëtar, ne do të shkojmë përpara, ashtu si kundër, ne do të shkojmë përpara edhe me votën e migrantëve dhe pastaj të shohim kush është shumicë në popullin shqiptar. Faleminderit.